Banorët e fshatit Kotor të njësisë administrative të Daqit kanë pësuar dëmë të shumta si shkak i shirave të furishëm të një natë më parë. Dëmtimi i argjinaturës dhe mos pastrimi i kanaleve ka bërë që shumë familje të zgjohen me prezencë të madhe uji. Simon Simoni tregon se si uji përmbyti në pak minuta duke i dëmtuar kështu baktit, por edhe bazën ushqimore. Dëmi është i konsiderueshëm. Të paktën, s'po them me sinqeritet, 4 milion lek. Vërshimi ujt ka qenë rrufe, ortek, si kur bjen një ortek i pa pritën, që nuk e din se ka atë vjen, vëqë ka ardhë, edhe kam po të tërhane, a kene lëvu në fakt. Që në pas mundësi me pështu asë gjanë, jo që s'kam pas që me i pështu, se më ka zonë këtë kështu, në befasi. E ke shumë një para ndje në kese se, disë të bërë nëllë, po nuk më shkate me se vjetë tonë kë ujë. Uji e malle e pa përballueshme. Simoni bën me dije se kjo nuk është hera e parë që kjo zonë përmbytet, pasi të njëjtin dëm kanë patur edhe para disa vitesh. Jam kam shtu me rrobë, tjetër gjë jo. Asnjë gjë tjetër. Jo, asnjë gjë tjetër. I pot vet, për baktie, për gjëna tjera i shifni vet, ma të merr më inshallah s'na rol më. Kam të rrezikuar mëna me marr maset, se po s'u morën maset. Kështu zbahet. Duke qenë se jemi në stinën e verës, përmbytjet ishin të papritura në këtë zonë, ndërsa kërkohet ndërhyrje për pastrimin e kanaleve.